që më unë më advajzën e kam rrujt pa fund dhe s'kam një skur një të bërë. Akoma nuk du të besoj që ajo është pjesë e gjos. Heidi nuk është kocë mirë sa është vete. Heidi e din shumë mirë si si përdojnë me e ka përdojnë shumë bukur dhe i tani. Po që dora atë për të mërën mua, ka që shumë e djeshtë. Ua. Po si e ke përdojnë atë për mërën mua, e ke përdojnë. Kuro? Duke i thënë, njerë, ma asuar kuro. Se më përdojnë ti mujke thënë, duke i mërën atë, pëse mërën atë në sytim. S'kam thënë atë. Ajo që po vere e është që ky zotëria ka fillu të viktimizohet fort, mirë po kjo loja viktimizimit si duket. Pas ka efekt. Se kshypi. Janë dy njerës që e din shumë mirë ku janë televizion, përdojnë një tjetrin, lozin, kanë mërën në mirë kuptim me njëri tjetrin, aty viktimizohet, aji aty viktimizohet, kjo kshu që kjo pjesha e përgjegjësi, se ka njëri apo tjetri, kjo është e kortë, nuk kam më vend për këto lloj argumentesh. Jeni Big Brother i parë, me të njëjtën fytyrë dhe me një kaçurencë aty. Jeni Big Brother i parë. Po bon katurencin. I dhëshur i shekullit dhe ne sulmuesit e shekullit që po sulmojmë këtë të dhëshurin që i pikon në zemër për asnjë gjë. Ti krijove një kaos me atë gocën dhe s'po di për çfarë krijove. Kupton? Ti e do akoma dhe nuk e di fare pse je ndar. Faleminderit. Ajo të do akoma dhe nuk e di fare pse je ndar aty. Ne pa i shijoni. Dashkë Jolin ti. Dashkë dhe jetë mirë ti. Me këtë fytyrën e Big Brother njëshit. E kupton çfarë bëhet? Çfarë lloj burri që shkon edhe qadi, si mund të jetë burri kështu? Më thoni ju mua, si mund ta luaj Big Brother një burr në këtë formë? Qadi son. Qadi son. Dy rrugë. Haçi dorë. Ma më shumë letë rrasë. Do më hapë si qik, do më hapë si qik. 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 Vetëm se ky është ton doza fantastike, patetike, pathosi, emocioni, lotësh, e bën çdo gjë, po më pini çakun. Un jam këtu, ju jeni këtu, ju këtu, un këtu. Ej, po të filloj un të bëj një tragjedi këtu, mbaroj mo, vitin tjetër mbaroj. Po përdorje mu për bë telenovelën tënde më të besueshme në kamera. Këtë telenovelë më zgjon. Telenovelën tënde të krisjes. Të përdor atë. Sepse ti të intereson tregu italian i asaj vajzës. Si që kanë intereson 1 milion gjana jashtë, edhe kanë njerëz që kanë ndjenja dhe bëjnë gjëra për loj, po të turp të dvi se t'intereson fama si që ke bo dhe jashtë ta kam cek. Pika jote dobet dhe efort janë femrat dhe deshe me përfitu nga fansat e Italisë dhe zjo dhe Heidit. Më stres mje se nuk të vjen do të asta quash strategjia dhe që bënej. A i po metëm, au, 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 au. Bërtet, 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 pa thëna zjo. Bërtet, pa thëna zjo farë. Një budala e një kur në kumë. E dhe ju që të gjithkoni e mblidhi. Jo, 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 jo. Romeo, përzien të ai çifti, ke difuzim hund të bundë të në, po po mdo këtë që e kam përdor me degeneru dhe shkatru Romeo, gjithë cilën i arretën shumica e shpisë, sepse tashmë Romeo, si që po shojmë, ngeli vetëm. Viktiva! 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 Austria! Viktiva! Austria! Austria! Austria!